și administratorul. Schema. Me ty e kam me ty çka? Po çopën e kam vetëm në flas në Tiranë. Mirëdita, edhe shumë faleminderit gjithë ju që keni ardhur së bashku këtu. Është një kombinim, mendoj, perfekt i energjisë madhe që kanë gjithë ata cilët kanë ndërtuar një sistem tër hotelesh edhe bujtinesh, edhe pika ofrimi turizmi në qytetin e Beratit, në gjithë qarkun e Beratit. Është një energji e madhe që vjen nga nxënësit dhe mësuesit e arsimit profesional, të cilët janë ata cilët kanë bërë zgjedhjen e dur edhe zgjedhjen e vërtet në jetë për të marrë një profesion, për që në shërbjus të arshëm në për këto hotele, në për këto bujtina, është një prezencë realisht e mirë pritur e djeme dhe atyre cilët ushtrojnë aktivitetin e raftit në zonën e Beratit, pasi realisht kemi nevoj që në Berat, ashtu si në gjithë Shqiprin, ne të kryojmë një destinacion. E kemi shumë të nevojshme që ato biset që bëjmë gjithdo dit, të diskutojmë me njëri tjetrin, sepse duhet vi një turist në Berat. Pse një qytetar i çdo vendit evropian, pse një qytetar i çdo vendit botës, ka një arsye më shumë për të ardhur në Berat. Pse ne duhet kuptojmë se çfarë duhet bëjmë ne të gjithë bashku, që jo vetëm të vinë në Berat, jo vetëm të zgjedhim Beratin si destinacion, por të kalojmë më shumë se 24 orë në Berat. Dhe besoj që sfida jonë e madhe edhe për vitin që 2019, por edhe për 10 vjeçarin e ardhshëm, edhe për gjithë planet që ne kemi për zhvillimin turistik të Beratit, është për të krijuar mundësinë që turistët jo vetëm të vizitojnë Beratin, por të shpenzojnë Berat, jo vetëm të vinë Berat, por të kalojnë një natë në Berat, jo vetëm të vizitojnë Kalan edhe zonën historike, por të vizitojnë mrekullitë e gjithë zonës përreth në pesa bashkitë që qarkullon, të kenë mundësi të vizitojnë malin e Tomorit, bukurinë e maleve, bukurinë e gjithë natyrës që qarkullon. Viti 2018 shënoi një rekord, ashtu si në fakt gjithë Shqipërinë, por për Beratin janë disa shifra të cilat janë realisht për të përmendur. Në Kala, zyrtarisht, u regjistruan 133.000 vizitorë, vetëm në Kala, që po të krahasohet me vitin 2017, janë 70.000 më shumë se sa një vit më parë. E po të krahasohet me 2 vjet më parë, janë mbi 90.000 më shumë. Po të krahasohet me 2013, kur ne morëm pushtetin dhe filluam ndërtojmë një Shqipëri krejt tjetër, janë 110.000 më shumë. 23.000 turistë kanë vizituar Kalan në 2013, 133.000 zyrtarisht me biletat paguara në hyrjet Kalas, kam vizituar Kalan e Berat. E po të shikojmë kaj shumë, dhe po të kuptojmë se sa shumë investime, sa shumë mund e djerës, djemësh e migrant, biznesmenësh, po konsumohet sot në Berat për të shtuar disa hotelet vërteta, disa hotelet me 10-ra, 20, edhe me 110 dhoma, po të kalkulojmë gjitha këto, kemi plot investime që vetëm në vitin 2018, i shtuan Beratit mbi 1.300. 1.300 është një numër i konsiderueshëm për çdo qytet turistik në botë. Dhe për Beratin ne kemi shumë, ashtu siç na arritet gëzimi apo ndjenja pozitive se sa shumë vizitor po vinë Berat, për ne që duhet merrem me politikat, për Ministrinë e Turizmit, Ministrinë e Kulturës, institucionet, Fondin Shqiptar të Zhvillimit që është duke implementuar disa projekte, qoftë fondeve shqiptare, qoftë bankës botërore, qoftë bashkimit evropian, cilët që të gjithë e kanë Beratin si një objekt për zhvillim, ne na rritet shumë përgjegjësia. Çfarë bëjmë ne me nxënësit e arsimit personal? Të dy shkollat e arsimit personal duhet të jenë shumë më tepër aktive për të prodhuar shërbës të rinj. Qendra e formimit profesional në Berat, padyshim është një nga ato pikpyetjet e mëdha se sa shpejt duhet vënë punë për t'i ofruar jo vetëm hotelerisë, por dhe biznesit të ri që po zhvillohet në Berat. Çfarë po bëjmë ne me shoqatën e rafting dhe me shumë agjenci të tjera të cilat duan të bëjmë aktivitetin turistike në Berat? Çfarë po bëjmë ne për të pasur mundësinë që pikat e agroturizmit, ashtu siç kemi disa kantina verash historike tani në Berat, që janë nga më të mira në Shqipëri, janë logot më të forta shqiptare të prodhimit verës, të shndrohen në destinacion turistik? Pra gjitha këto problematika janë sot për të diskutuar, për të parë mundësinë që ne Beratin ta kemi jo vetëm një qytet të mirë, jo vetëm qytet ku ka më shumë punësim, mirëqenie, jo vetëm një destinacion të mirë për Shqipërinë,
por Berati pa dushim ka të gjitha mundësit të jetë një destinacion turistik balkanik dhe europian. Nuk ka një guid që mos ta ketë Beratin për të vizituar po të vinë Shqipëri më shumë se sa 2 ditë. Nuk ka një opcion për të vizituar Ballkanin dhe unë tani po kthehem nga disa diskutime edhe me partnerët tanë serb, kosovar, malazez, maqedonas, që në guidat e Ballkanit Berati mos jetë destinacion. Në çonse një turist nga Azia apo nga Amerika e Largët vin vizitojnë Ballkanin, në 12 ditë që vizitojnë Ballkanin, një ditë e kanë Berat. A jemi ne të gatshëm? Dhe ky është problemi që mua më shqetëson më shumë se çdo tjetër. A jemi ne të gatshëm që të sigurojmë shërbim, a jemi të gatshëm të sigurojmë siguri, a jemi të gatshëm të sigurojmë konkurrencë ndershme ndërmjet jush, a jemi të gatshëm ne që t'i afrojmë ikpritjen e zonës jashtë qytetit historik. Pra gjitha këto shqetësime, dhe a jemi të gatshëm ne që t'i afrojmë siguri. Dhe ajo që në fakt paralelisht me ne ndodh në Tiranë është kryeputh kundërshtim me këtë që po bëjmë ne sot. Por ama historia ka treguar, jeta ka treguar, zhvillimi ekonomik ka treguar se gjithmonë puna është e para. Edhe mundi dhe djersa e kaj shumë djemve, e baballarve, familjarve, zonjave të nderuara që janë këtu, do të fitoj pa dyshim mbi qirjet që kanë protestat e Tiranës. Mundi dhe djersa juaj nuk kanë të paguar, dhe pa dyshim edhe Abazaliu me që duam të abëjmë me përëndi jemi këtu në këmë marit Beratit, do të abekoj gjithë të sakrificën tuaj, dhe pa dyshim Berati do të shëndroj një destinacion. Duan apo s'duan ata që po protestojnë sot në Tiranë, por pa dyshim edhe me punën tonë, edhe me mendimet tona, edhe me përpjekjet tona, dhe natyrisht me punën tuaj. Shumë faleminderit dhe një gërdërkite për kryeministrin që na ka ndihmuar kaq shumë. Unë rikthehem gjithmonë me shumë kënaqësi në Berat, sepse kuptohet Berati është një nga ato destinacionet që është në kartolinat e vendit tonë. Por shikojnë gjithmonë një përpjekje të madhe për ruajtjen e trashëgimisë dhe kjo ruajtje e trashëgimisë patjetër që kalon përtej saj, kalon tek turizmi dhe për këtë, për mbështetjen që ju të gjithë po i krijoni dhe trashëgimisë kulturore duke rijetësuar atë, duke kthyer në bujtina, në aktivitete të tjera për t'i dhënë akoma jetë dhe shpresë edhe banorëve që dhe në Berat mund të vazhdohet dhe të ketë aktivitetet larmishme. Ne do vazhdojmë punën si Ministri Kulture për të vazhdojmë me projektet e rikualifikimit, të restaurimeve, pjesët me kaldrëm, pjesët e fasadave. Jemi të hapur, mirëpresim të gjitha ndërhyrjet tuaja për të nëndimuar aty ku ne do të kemi pa tjetër fokusin për restaurime që ju të nëmbështesni me rikëthimin e këtyre shpive tradicionale në Bujtina, atë e kemi parsore, është një nga pikat që e kemi prekur dhe pak më përpara edhe me Ministrin e Turizmit, që është parsore që Berati të japi sa më shumë gjallëri në turizëm, të ketë sa më shumë gjallëri me shkollat profesionale. Jemi gati me aktivitetet kulturore për të gjithë vitin, edhe kemi fokusin që të shtrihemi gjithmonë jashtë Tiranës. Berati është sigurisht një nga destinacionet e preferuara. Unë ju falenderoj për pjesëmarrjen sot dhe do mirëpresim gjitha sugjerimet tuaja për të bërë zinxhirin e duhur që të lidhim kulturën e bukur të Beratit me turizmin. Faleminderit. Mirëmëngjes gjithëve, shumë faleminderit për praninë tuaj në këtë takim, në këtë verandë spektakolare që është rezultati punës së një familje, e cila një rënoj e ka kthyer në një tjetër pikë referimi për jetën e përditshme dhe për turizmin këtu. Përpara sa të ngjiteshim deri këtu, ne kaluam nëpër katet e ndërtesës dhe pam një punë të bërë me shumë dashuri, me shumë pasion, me shumë shije, dhe 40 shtretër të tjerë që i shtohen Beratit, dhoma po, se janë më shumë, 40 dhoma që i shtohen Beratit, në një proces transformimi i cili ka nisur me 13.000 vizitorë në vitin 2013, dhe ka arritur në 110.000 vizitorë në vitin 2018. Është një shumë fishim
që vjen si rezultat i rritjes së fuqisë tërheqëse të Beratit, fal programit të rilindjes urbane. Programit të anatemuar edhe të mallkuar të fasada që në fakt nuk është një program zbukurimi, por është një program zhvillimi. Një program zhvillimi ekonomik, një program zhvillimi social, një program që fuqizon kapacitetet e të gjitha zonat vendit ton për të thithur më shumë vizitor, dhe duke thithur më shumë vizitor, është shumë e thjesht, thithim më shumë para. Para që shpenzohen në dyqanet, në restorantet, në baret, në bujtinat, në hotelet e Beratit dhe në të gjitha zonave. Sot ne ja kemi kushtuar pikërisht këtij aspekti këtë vizit dhe ndërkohë ishim tek një bujtinë e ndërtuar diku lart në pranë rrugës rindërtuar të Kalas, e cila tani më është e shpëtuar nga të gjitha ato vështirësi dhe të gjitha ato probleme që krijoheshin për shkak të mungesës totale të kanalizimeve dhe për shkak të degradimit të kaldrëmeve. Dhe ndërkohë kemi parë se sa e lartë, çdo muaj më lartë shpreha interesit për të transformuar shtëpitë tradicionale në bujtina. Së bashku me Ministrinë e Kulturës, me Ministrinë e Turizmit, me Ministrinë e Financave, ne po punojmë për një program të ri, një program mbështetje pikërisht për transformimin e shtëpive monument kulture, e shtëpive tradicionale në bujtina, në mënyrë që a shtëpitë tradicionale të shpëtohen nga degradimi dhe nga rënimi, jo pak shtëpi janë rënuar për fat keq në gjithë këto vite, sidomos në Gjirokastër, dhe b të rritet kapaciteti ekonomik i familjeve që praktikisht kanë një pasuri të fjetur në duar dhe mezi arrin fundin e muajit. Është e pa falshme. E kam thënë qysh në kryet herës kur ne kemi marrë besimin për mandatin e parë qeverisës, parfituroni vetëm kaq, sepse sot nuk jemi në kohën kur e kishim vështirë të parfituronim, se çdo bënte bota, sepse tani më të gjithë kanë dalë, të gjithë kanë parë botën. Parfituroni çdo kishin bërë fqijet tanë si kur të kishin Beratin dhe Gjirokastrën. Dhe më tregoni një rast vetëm, nuk po shkoj në Itali, në Francë, në vende me zhvillime tradicionale shumë, shumë shekullore, po flasim për rajonin. Më tregoni një rast vetëm në Maqedoninë e Veriut, në Malzi, në Greqi, në Bosnjën po të doni, ku ka pasur dhe luftë së fundmi, që një pasuri e tillë të jetë lënë me vite të tëra siç u la Beratit, siç u la Gjirokastra. Një. Tregoni një. Më tregoni një rast vetëm që të shkosh në një lagje tradicionale, në një lagje karakteristike, në një lagje që simbolizon të shkuarën, historinë e një zone dhe të gjesh njerëz të varfër. Të gjesh familje që jetojnë vetëm falë migracionit të fëmijëve të tyre. Nuk ekziston. E kam thënë atëherë dhe sot e rithem por ama duke vënë theksin tek fakti që sot nuk është siç ishte përpara 4-5 vjetësh. Sot ka filluar kthesa. Ka filluar kthesa sepse aty ku ishim ne ishin prindrit e një djali që është akoma në migracion që pas 20 ca vitesh në Itali janë kthyer dhe tani më punojnë dhe fitojnë me shtëpinë e tyre. Shtëpia aty ishte. Por kush do vinte dhe ajo shtëpi? Berati këtu ishte, por kush do vinte në Berat? Vetëm për të ardhur nga Lushnja ishte një aventurë.
dhe mezi vinin e mezi iknin njerëzit që jetonin këtu dhe që kishin detyruar të kalonin rrugën jo më të vinin turist. Ndërkohë që sot me programin e ri të mbështetjes financiare në format ndryshme që nga grantë deri te kredit me interesa shumë të ulta për ata që do të duan të investojnë në shtëpi tradicionale Gjirokastrës dhe Beratit dhe në shtëpi të tjera tradicionale që i figurojnë në listën e Institutit Monument të Kulturës dhe që janë pasuri e përbashkët, jo thjesht pasuria e një familje, si dhe me disa lehtësira tjera, po diskutoni me Ervinin për shembull që bashkia duhet t'ia zeroj taksën e pronës shtëpive tradicionale që kanë një plan investimi. Dhe t'i arrisi taksën e pronës. Shtëpive tradicionale që mbahen mbyllur dhe mbahen peng. Si që është për shembull një godin këtu e privatizuar që në 94, një godin e bukur që është një nga kryeveprat e arkitekturës tradicionale dhe që praktikisht në vend se të ishte një atraksion turistik, është një rënoi që të pengon. Nga ana tjetër, diskutuam edhe për investimin që duhet bërë me shëmbjen e shkollës nëndëvjeçare aty, me hapjen e komplet hapësirës mes dy xhamive dhe pjesës së sheshit shkollës, për të krijuar një esplanad që të çon drejt rrëzës Kalas me syt lirë dhe një hapësirë ku fare bukur mund të jetë pika ku mblidhen njerëzit, ku mblidhen të rinj, pika ku organizohen aktivitete ndryshme dhe faktikisht një lloj shkallare që në një farë mënyrë kujton shkallaren e Piazzës Spanjës, ndërkohë që gjithë këto hapësira mes dy këtyre veprave të mëdha të traditës, xhamive që po restaurohen duhet të jenë në dispozicion të publikut. Duken sigur janë këpurdha në bathore. Ndërkohë që këtu është gjithë kjo hapësirë mrekullueshme për të krijuar fërmarje dhe për të krijuar një tjetër atraksion të madh për njerëzit, duke bërë dhe lidhjen mes hyrjes së këtij hoteli dhe pjesës tjetër. Gardhi i xhamis, gardhet e ndërtesave të kultit janë produkt i komunizmit. Gardhet e hekurit. Rreth e rrotu xhamive, rreth e rrotu kishave, u ndërtuan kur ato ishin thjesht monumente kulture dhe u nda publiku për tyre. Ndërkohë që shkurja në xhami dhe shkurja në kish nuk ka gardh asgjikundi. Kisha dhe xhamit janë vende të hapura për këdo. Nuk ruhen me gardhe. Këtu hyri gardhi në psiqik, edhe me rënin e komunizmit pastaj, se cili ndërtoj gardhin e vetë. Hapja, këtu është një tjetër, e sjellë si shëmbull për të thënë se sa shumë ka akoma për të pastruar, për të qliruar, për të letësuar, dhe për të ndryquar këtë mrekulli që është pasuria e kujdo. Jo thjesht pasuri në kuptimin që është pasuri kulturore, botërore, regjistruar në UNESCO, po është pasuri që prodhon para. Kjo kodër duhet prodhoj para për gjithë dynjan këtu. Ky qytet duhet prodhoj para për gjithë dynjan këtu. Dhe nëse ata cilët sot janë emigracion nga Berati, investojnë kursimet e tyre, qoftë në shtëpit që kanë këtu, qoftë në shtëpit që kanë në zonën rurale, për të ndërtuar bujtina, për të ndërtuar agroturizm, të ardhurat vjetore të tyre nga këto investime janë pa diskutim më të larta se sa të ardhurat nga puna në imigracion, nuk diskutohet. Ata mund të rinë akoma. Por, duke investuar këtu, kanë një të ardhur të shtuar që lehtëson shumë edhe ekonominë e tyre, që ndihmon shumë edhe ekonominë këtu. Pra, jemi në fazën kur sot kemi provat për të thënë që kjo që po bëjmë është ekonomi, nuk është zbukurim. E bukura nxit ekonominë, e shëmtuara e dekurajon ekonominë.
Lufta me të bukurën në emër të luftës kundër fasadës është në fakt anti-ekonomike. Unë kam parë, të gjithë kemi parë, dhe kudo mund të shohësh, vendet bukura që kanë probleme ekonomike, po s'kam parë një vend të shëmtuar unë që tjetë i zhvilluar ekonomikisht. Në një shtëpi, mund të hyjë një shtëpi të bukur ku mund të ketë probleme ekonomike, po s'ka shansë të hyjë një shtëpi që është e rënuar edhe të ketë zhvillim ekonomik, është e pamundur. Është shumë e thjeshtë. Është shumë e thjeshtë. Kjo është lufta e padijes, e ignorancës, e errësirës me dijen dhe me dritën. Ndërkohë që çka ne po bëjmë është nxitje e dijes dhe rritje e kapacitetit të dritës. Berati sot ka shumë probleme, pa diskutim, por asë nuk mund krahasohet me dje. Dje s'kishte shpresë, sot ka shpresë. Dhe ka shpresë për këdo që do të shikoj dritë dhe do të punoj për të arritur dritën. Jo për ata që rrinë lozin e kuvendojnë edhe nga gratë rrojnë, zë atyre s'ke qaj bën fare. Atyre nuk ke qfar i bën fare. Është pa... Dhe fundit që kam është ajo që përmendi ministri, kombinimi që do tjetë dhe objektivi yni i mandatit tjetër të bashkive, kombinimi i zgjimit në qëndër të bashkive, pra të qyteteve, me nevojën për të zgjuar zonën rrethërotull, zonën rurale me agroturizm. Ju këtu keni një shembull fantastike, tani jemi dhe në RTV dhe unë s'marr lek për këto reklama, po s'kam qa bëjt dhe bëj reklamën për qobën, sepse keni një shëmbull. Shëmbullin e një njeriu që nga Hiçi ka ndërtuar një sukses, që mund tjetë dhe do tjetë me sigurim më i madhë në të ardhmen, po që është provë për gjithë. Në qovë se qobën do kështë vajtë në emigracion, do kështë bërë të sabara, po s'do ishte kur me aqë të ardhur sa që është sot. Ashtu si kundër ata që janë në emigracion, e përsërisë, mund të qëndrojnë atje, por duke investuar të ardhurat dhe kursimin e tyre këtu, do të shtojnë mundësitë e tyre financiare. Dhe për këtë arsye ne kemi dhënë agroturizmit një stimul të madh, duke e bërë vetëm 6% të VSH-n. Jo si të gjitha bizneset e tjera, vetëm 6% të VSH-n, njësoj si hotelet me 5 yje. Duke e bërë vetëm 5% atë fitimin, mund të fitojnë sa të duan, po atë fitimin e nga vetëm 5%. Edhe si ku të shkonë për te 140 milionshit në vit, gjë që një agroturizm i strukturuar mire ka plotësisht mundur. Ju keni këtu atë tjetrin, konkurentin e qobës, në rëllarin. Po, përshëndes se nuk të pash, më falë ose të pash, po si nuk shikon syri, shikon mëndja. Dhe është një tjetër histori e bukur, unë kam qënë, e kam parë. E kam parë, edhe mund t'ju them me plot gojën se 2-3 miq të huaj që i kam quar për të parë kantinën, më kanë thënë që është një mrekulli. Tani një mrekulli në mes të një vendi ku të tjerët thonë po ikim se s'ka asgjë. Asgjë. Dhe në fakt, para se durëllarit ndërtonte atë mrekulli, asgjë s'kishte aty. Por kjo është një arsye për të parë se është e mundur. Është e mundur. Me gjithë këto bukuri, me gjithë këto pasuri të trashëguara, fal të parëve dhe të parëve dhe të parëve të kësaj zone. Me këtë klim, me gjitha njerëz në zonë rurale që punojnë, prodhojnë, eksportojnë, janë gjitha mundësit për të bërë një hap tjetër për para dhe për të krijuar kushte për të nxjerrë jashtë varfrinë nga gjithë kjo zonë. Për të nxjerrë jashtë. Për mos pasur njërës varfër, fare. Ama, kjo kërkon vizion dhe kërkon vullnet, kërkon këmbgullje, sepse vërtet, kur i shes sot kantinën e Qobos, kantinën e Urellarit, e të tjera, e të tjera, mos më tani nuk kam i detyruar të përmend gjithë, këta i kam miqë dhe duhet i nxis kundër njëri tjetrit. Kur i shes sot, thua osa bukur, por ama po t'ju dëgjosh historinë, historia ka sakrifica, ka dhimbje, ka momente dëshpërimi, ka momente që kanë thënë ikse, do t'a lë fare, do ikë dhe unë jashtë shtetit e tjerë, po nuk janë dorëzuar.
nuk janë dorëzuar dhe ja ku janë sot dhe ju siguroj që mbas 10 vjetësh do jenë shumë më përpara se ç'janë sot. Dhe prap do kenë momente të tyre të shpritën ta mbyll fare etj etj, se tani po ju rriten, ju janë rritur madje edhe kalamajt fillojnë edhe e kërcënojnë suksesin, sepse e kanë gjetur gati. Por kjo është rruga, s'ka rrugë tjetër. Unë ju falenderoj shumë për këtë dhe dua t'ju them që spari programi i ri që përpunon Ministria Kulturës me Ministrinë e Turizmit dhe në bashkëpunim me Ministrinë e Financave për stimujt fiskal dhe për sidomos mbështetjen financiare direkte për gjithë ata që do të angazhohen në rilindjen e shtëpive që janë trashëgimi kulturor në Berat dhe në Gjirokastër dhe në zona tjera ku do të përcaktohet një hartë. Dhe nga ana tjetër, një program i veçantë, bashkëpunimi i qeverisë, bashkive Gjirokastër dhe Berat pasi ti ketë dorëzuar doktoresha edhe ti ketë marrë ne dhe fondit shqiptar të zhvillimit për këto shtëpi do të bëjë që në mandatin e ardhshëm bashkive ne të kemi një transformim edhe më të madh. Kemi vajtur nga 13.000 në 110.000 vizitorë në 4 vjet. Në 4 vjet e ardhshme patjetër duhet të shkojmë në 300.000 vizitorë. Dhe me 300.000 vizitorë futemi në një ekonomi shkallë të një fuqie tjetër. Kemi edhe një debat të fundit në Korçë, kemi vendosur të ndërtojmë Muzeun Kombëtar Trakisë. Këtu në Shqipëri historia ka qenë Muzeu Kombëtar i Luftës, Muzeu Kombëtar i Pavarësisë, Muzeu Kombëtar i Lirisë, Muzeu Kombëtar i Heroizmit. Ne në kuadrin e programit të fshatrave do ndërtojmë Muzeun Kombëtar Trakisë. Të gjitha rakit që prodhohen në Shqipëri të mbledhura në një muze, që është muze, do jetë një muze aktiv, ku njerëzit do vinë, do shohin dhe do mund jo t'i prekin, po dhe t'i pin objektet. Që do t'jetë një bum i madh për turizmin i cili dimensionin e pijes e ka dimension të pa t'i dërsushum. Dhe ndërkohë, jemi duke diskutuar dhe kjo do kërkoj një tryezë veçantë me këta konkurentët e verës për të ndërtuar një muze të verës shqiptare në Berat. Se ku, se si, se qysh, se tek, por ama turistët kur vinë, që a thonë, kush është pija tradicionale? Dhe duan të pinë verë shqiptare, pastaj atyre që u qëllon të njojnë dhe rakinë, aty pastaj kryojnë situata më intensive marrëdhënies me njëritetin dhe me vendin. Ne t'ja u japim të destinacione dhe të bëjmë promovimin dhe t'jenë muze ku si që kanë muzeun e çajit në Japoni që është një nga muzeet më të bukur të botës. Ku shkojnë dhe degustojnë edhe blejnë edhe provojnë edhe lënë shënime, çajnë, përqafohen, martohen, kështu t'jetë edhe kjo histori. E thash këtë jo për shaka, po edhe pse shoh buzëqeshje në sytë tuaj dhe në fytyrën tuaj, kjo është buzëqeshja që do të shkaktoj vajtja në këto dy drejtime. Kështu që t'ulemi bashkërisht me ata që kanë futur traditën e verës, të thrasim edhe të tjerët dhe të ndërtojmë këtu, ne do të mbështesim në një nga 100 fshatrat që është këtu, të ndërtojmë dhe muzeun e verës. Shumë faleminderit. Tani sipas programit të Blendi Klosit, kush e do fjalën të thotë diçka, të shtojë diçka, të pyes, të sugjeroj, të polemizoj. Përshëndetje. Unë quhem Bora Liaj dhe jam administratorja e këtij objekti. Në faktikisht, mua kjo detyrë më është besuar nga familja ime. Objekti që ju shikoni dhe që keni vizituar sot është fal një pune disa vjeçare të prindërve të mi, dhe unë pata le të themi të përgjegjësinë dhe detyrën që gjithë investimin dhe mundin e gjithë jetës së tyre
të menaxhojë dhe të administrojë në ndërtimin e këtij objekti. Shumica prej jush e dinë që ky objekt nuk ka qenë shumë i lehtë për të ndërtuar. Kalvari ka filluar që nga 2012-a kur fali kryetarit të bashkisë. Të asaj kohë ne jemi shpallur fitues për ta marrë në restaurim objektin. Por pas shumë problemesh, objekti nuk bante restaurim, kemi pasur problem edhe me kanalet, do më thënë një kanal të urave të zeza që ka daltu, që është dashur për spostim. Por kjo është arritur farë në bështetjes, unë duha ta përmënd, le themi mikeshës tonë të familjes, deputetes e Beratis, zonjës e Morena Felaj, e cila na kam bështetur dhe gjithmonë ka qenë le themi një urë livse e jona me kryeministrin dhe me ministrit që kjo objekt të ecë dhe të vazhdonte. Jemi munduar që në objekt le të reflektojmë një stil modern duke kombinuar me tradicionalen. Gjithashtu paralelisht jemi munduar që të mbajmë edhe një kontakt të vazhdueshëm me agjensitë e ndryshme turistike që operojnë në zonën e Beratit. Dhe para një javë kemi pasur disa vizita prej tyre. Dhe gjithë kanë një stepje për këtë sezon turistik në zonë e Beratit. Janë shumë prenotime që janë bërë më përpara, që momentalisht, le temi turistët më shumë të ardhën nga Italia, kanë filluar ndoshta për shkakte të situatës që kemi aktualisht politike, që të anullojnë, le temi, rezervimet. Kemi pasur disa anullime të tila të ardhura nga zonat, dhe më thënë nga vëndet e Balkanit. Po shpresojmë që me hapjen për një muaj të objektin, ndoshta dhe situata dohet pak me qetë dhe dohet më e thjesht për ne që në hapjen e parë, dhe më thë në vitin e parë të kemi sa më shumë turist. Kjo, dhe më një kërkes që unë kam nga qeveria është me marrë në kryetarit të rritë të bashkis, eftoj që një javë të rikëtu në këtë verand dhe të asodisi mirë qytetin, sepse që këtu mund të shikosh gjithë bukuritë e Beratit, po mund të shikosh edhe problematikat më të mëdha që Berati ka, dhe që është nevoja që të ndërhyhet në mënyrë që Berati të jetë një pikë turistike, jo vetëm një ditore, por disa ditore. Mos jetë thjesht një kalim, një qytet tranzitor për të ardhur një gjysmë dite dhe pastaj përkaluar në pjesën e jugut e Bregdetit. Unë i falenderoj për ardhjen tuaj këtu. Dhe çdo koment dhe sugjerim është i mirëpritur, duke që themi akoma në ndërtim edhe në investim. Shumë faleminderit. Në fakt unë nuk desha ta prek këtë aspekt sot, por duke qenë se ju e prekët, fatkeqësisht ajo që ndodh me politikën gjithmonë ndikon. Kur ndodh për keq, sjell keq, nuk sjell mirë. Dhe në këtë rast, çka ndodh, e vetmja pikë, e vetmja gjë, e vetmja i vetmi segment që nuk cënohet, sado paradoksale që duket, është qeveria dhe shumica qeverisë në aspektin e numrave, gjithë shka tjetër preket. Qeveria nuk preket. Shumica qeverisë nuk preket. Se nuk është një murë që i bie edhe e shëmë. Është një mandat besimi i shumicës popullit. Dhe ndryshon vetëm kur i vjen rradha popullit që të gjykojë nëse duhet ta rinovojë atë mandat besimi apo t'i kalojë diku tjetër. Ndërkohë që preket ekonomia e kujtdo. E kujtdo. Dhe ata që shkojnë në protestat organizuara dhe të orkestruara për të baterizuar në dhunë, një pjesë janë rrogtarë, të cilët marrin një rrog si punonjës të administratave lokale politike dhe të tej politizuara dhe që bëjnë detyrën e tyre ndaj partisë që marrin autobusin dhe vinë. Dhe janë si thuash punëtor të ndërmarrjes parti që i thret në një
rrëmuj politike. Dhe në base për ta llogaria, sa do dritë shkurtër është më thjeshtë. Marim rrogën, edhe bëjmë të punë. Por për këdo tjetër që jeton me punë, është të shkoj për të rënë këmbë vetë veta. Për të penguar veten të shkoj më tutje. Sepse çka ju thatë është efekti i parë. Ky vend tek turizmi ka motorin e vet më të fuqishëm të zhvillimit dhe të rritjes punësimit. Ky vend rritet me thuajse 20,000 vet në punë gjatë sezonit turistik. Po ndërkohë vet turizmi punson. Rënja e numrit turistëve për shkak të frikës që krijohet nga imazhet mizerabël që përçojnë jashtë kufive këto sherrë dhe rrëmuja, do të thotë rënje e parasë që hynë vend. Turistët nuk janë statistika, janë xhepa të mbushur që vinë për të zbrazur këtu. Dhe numri i këtyre xhepave të mbushur që vinë për të zbrazur këtu, për të zbrazur tek bujtina, për të zbrazur tek kantina, për të zbrazur tek dyqani, tek klubit e bari, për të zbrazur tek linjat autobusëve, për të zbrazur kudo ku në kala kur paguajnë biletat etj., është rënje ekonomike e njerëzve këtu. Plus, nga ana tjetër, efekti i këtyre lloj konvulsioneve tek konsumatori i brendshëm është i menjëhershëm. Bie konsumi, nuk nisen familjarët, prindrit me fëmijët për të ardhur në Berat për ditë shtunë të diel nga Tirana, se thon prit çojë mirë, se mund na duhet të kursejmë për ditë më të vështira që mund vinë, që s'kam për të ardhur, po që është psikologjike. Kështu që në këtë aspekt ky është dëm që i bëhet vendit. Ashtu si kundër, është dhe ana tjetër. Sigurisht që këto lloj konvulsionesh, ngërçesh, bllokimesh, pengesash dhe shfaqesh papjekurie në raport me detyrimet ndaj sistemit që kemi zgjedhur, nuk është se na e bëjnë më të lehtë me partnerët tanë europian procesin që duhet kurorëzojmë për të hapë negociata. Ju japin argument atyre që s'duan, që thonë ahu, juve s'keni as minimumin e maturis. Juve jeni akoma në epokën e gurit politik, se s'keni mësuar akoma që mandati i popullit nuk digjet, nuk ekziston, nuk e ka bërë askush, se njef historia, nuk e njef. Vëndet kanë kaluar çuditëra, po këtë që nuk e kanë bërë. Aty ku ka pasi parlament, si i këndë, djekë mandati, po i ku shkonë. Dhe kush nuk na do, thot, tamas, shkoni, bëni njerë atë stajin e demokracisë, pasaj hajdeni këtu të pretendoni të futeni në shpinë tonë. Është njësoj si ti shkosh tjetrit në shpi mysafir, edhe të thuash që zakoni im është mos ha me luge me pirun, po të ha me dorë. Edhe nuk e kam zakon të rinë karike, kur ha po duhet rinë bitavolinë. Në kush pranojë? Shuje. Por do kaloj. Un kam besim që do kaloj dhe nuk do kaloj pa dëm, për sa i përket ekonomisë dhe për sa i përket turizmit, do ketë dëmin e vet, por do kaloj. Do kaloj. Përshëndetje zoti kryeministër, përshëndetje zoti ministër. Ju falenderojmë që gjeni kohë midis problemeve dhe edhe çunta të merrni me problemet e biznesit edhe të zonës Beratit. Normalisht të gjitha do të qashtrohet që për ne përbëj një strategji mbi turizmin, pak a shumë vini njëti vizion që kemi dhe ne si biznes, sepse po ta përkufizojmë, turizmin mbështetet në tre shtylla, investim, strategji dhe infrastruktur. Atere strategjia me ato që a digjohet dhe ato që a ne dimo, se që a kemi prekur dheri tani,
pjesa më e madhe e tyre, një pjesë janë të realizueshme, një pjesë janë në rrugën e realizimit. Do të thotë që si biznesi, si politika qeveritare janë pak a shumë në të njëjtën linjë. Se deri dje qëllimi i biznesit ka qenë ndryshe, politika ka qenë ndryshe. Tani në këto kushte ne kërkojmë, si të thuash, dy gjëra, në drejtim të infrastrukturës, që do të thotë në drejtim të investimeve bër shumë në raport me qytetin e Beratit nga vinim dhe ku shkojmë. Por realisht ne do të shtronim ose të paktën do të ngrihej shqetësim, për shembull ne që punojmë kryesisht me grupet e organizuara, që minimalisht janë autobuset më dhënë për rrugën që vjen, si thua, rrugën dytësore që vjen nga, ajo është në kushte mizerable, e di që është miratuar një fond, e di që është në projektet e qeverisë. Dhe ajo, si thua, për grupet që vijnë në masivin dhe ato janë shumë, të paktën unë vjet kam pasur mbi 450 grupe. Flet për rrugën Brava Kalas. Brava Kalas. Është fondi i dhënë, është bërë kontrata të tjera. Di, di, di gjithë. Duhet vetëm të bëjmë një likuidim shpronësimesh dhe do të bëhet njësoj siç është bërë pjesa përpara. Atëherë ajo do të na ndihmoj shumë një. Kjo përsa i përket infrastrukturës dhe pasaj pjesa tjetër në shtëpi karakteristike të Beratit dhe ajo natyrisht që do ndikojë, do japi dhe ajo larmin dhe frytet e saj. Tjetër në drejtim do të shtronja unë edhe të infrastrukturës që duhet kemi ne për pjesën e menaxhimit njerëzor. Duhet kemi shkollat profesionale, pavarësisht me punën e tyre të mirë që janë bërë, pavarësisht me ndihmën që është dhënë nga qeveria, automatikisht duhet të jenë akoma dhe ato më aktive, duke si thua, duke simuluar më shumë ose duke u bërë politika, qoftë me burse falash, qoftë edhe duke u investuar nga ne biznesi, por problemi që ne kemi është ajo që ata hyjnë në shkolla profesionale, trajnohen, vinë bëjnë praktika pranë biznesit dhe pastaj çuditërisht shikojnë ëndra dhe kërcasin e ikin. Këtë është një ekuacion që ne duhet ta zgjidhim. Qoftë biznesi, qoftë ekonomia, ky është një problem që realisht ne kemi ngjerë sot dhe në kushtet e reja. Në pritshmërinë e madhe që ne kemi, si thua, nga grupe turistike ose nga operator turistik, në vëmendjen që ka hyrë qyteti Beratit ose si thua gjithë Shqipëria për turizëm, normalisht kërkojnë që dhana profesionale të jetë në një shkallë të lartë, si thua, të jetë edhe në një lartësinë e durë që do ta kërkojë koha. Normalisht me atë që ku kemi qenë, si thua, krahasimi sot që nuk diskutohet që ka përmirësime. Shpresojmë që gjërat bëhen më mirë në të ardhmen. Faleminderit. Ka ndonjë tjetër që dëshiron të thotë? Përshëndetje, zoti kryeminist, ju falenderoj që ju jeni sot në qytetin tim. Unë jam Zamos Patara, jam presidenti i Federatës Shqiptare të Raftit, gjithashtu përfaqësoj edhe Aktiv Albania, një tur operator që ne sjellim shumë turistë në qarkun e Beratit, të Përmetit, gjithashtu pothuajse gjithë jugun. Sezonin e shkuar ne vizituan kanionin e Skraparit dhe 17,000 turistë. Mbet shumë mirë që çdo ditë këtu rritet kapaciteti i dhomave dhe sot ishte një lajm i mirë për ne, sepse sa më shumë poste shtrete ne të kemi, aq më të lirë ndihemi, sepse kur na vijnë turistët ne gjithmonë ishim në stres, nuk gjenim dot vendet ku t'i akomodonim. Dhe është mirë gjithmonë që hotelet të rriten në vendet. Ne për momentin jemi konkretisht po konkretizojmë një marrëveshje midis Federatës Shqiptare të Raftit dhe Italianit. Dhe një shkëmbim kulturash midis dy federatave, gjithashtu dhe turistët që ne do të na shkëmbejnë aktivitetet gjithmonë që do vinë nga Italia për në Shqipëri. Gjithashtu po shikojmë dhe një projekt shumë të mirë për qytetin e Beratit. Unë këtu kam zëvendës presidentin e Federatës Shqiptare, kam zëvendës presidentin e Federatës Italiane. Ky është një nga profesorët më të zotët që ka qenë dhe është njohës shumë i mirë i Shqipërisë, ka ardhur gjithë në 93-shin këtu në Shqipëri dhe ka bërë po të thuajse gjithë lumenjtë e Shqipërisë si ka vizituar, ka parë ndryshimet e Shqipërisë dhe kam shumë dëshirë që dhe i të flasë dy fjalë, të respektoj mikun si ka ardhur. Andrea. Mirëdita, mi dispiace, devo parlare in italiano, il mio albanese si limita a poche parole. Grazie al signor Primo Ministro, grazie al Ministro del Turismo che ci siamo già conosciuti a Tirana, grazie all'ex primo ministro dell'educazione che ha accettato una nuova scommessa politica e gli auguro pieno successo. So che lei, signor primo ministro, parla italiano, ai miei occhi lei ha due grandi vantaggi. Vuoi tradurre o vado? Sì, allora... Atëherë, Andrea është vetë presidenti. Ma ke tradurë, tutti i capisco italiano. Tutti i capisco. Bravo.
Lei, signor Primo Ministro, ai miei occhi ha due grandi vantaggi. È uno dei pochi primi ministri del mondo che non è laureato in economia, finanza, economia politica, soldi e affari vari, ma lei è laureato in materie umanistiche. Secondo vantaggio ai miei occhi, lei è uno sportivo. Ho seguito quello che lei è riuscito a fare a Tirana, da ex sindaco di Tirana, a ridare a una città una sua identità. Lo dico perché per 20 anni sono stato direttore di scuola, mi fa piacere vedere gli studenti e da quello che ho capito del suo discorso mi fa molto piacere vedere che lei ha un progetto di cittadinanza, perché il primo ministro è il primo ministro ma non è il padre eterno, non può fare niente se i cittadini non hanno la sensazione di essere cittadini. Io porto il punto di vista di qualcuno che vede l'Albania da fuori, che l'ha vista la prima volta nel 1993, era un'altra Albania, era un'Albania che usciva da un periodo durissimo. Oggi è diventata una meta per il turismo, è vero. È vero che Berate è una città cultura dell'UNESCO, è vero che ci sono tante cose belle da vedere, ma l'UNESCO cataloga anche i beni immateriali, le cose che non si possono toccare e non si possono comprare e non si possono vendere. In questo c'è lo spirito dell'Albania. Le persone in Europa, gli italiani, i tedeschi, gli inglesi, i francesi, hanno fatto bellissime cose, ma tante volte hanno perso il loro spirito. È vero che bisogna fare le infrastrutture, sono importantissime, bisogna stare attenti nel fare le infrastrutture a non perdere quella che è la ricchezza dell'Albania, l'ospitalità, le tante strutture diffuse, il territorio, ho sentito parlare di territorio rurale per quello che ho capito, e questa è la caratteristica dell'Albania che gli europei cercano, perché a casa loro molte volte hanno rovinato tutto. E l'effetto dell'Albania è l'effetto sorpresa. Noi siamo qua, con me ci sono altre sette persone della Federazione Italiana, Valerio un consigliere e altre persone, alcune lavorano anche nel turismo. Questo è un segno dell'Albania che cambia. I fiumi sono una cosa importantissima. L'altro giorno era la giornata mondiale dei fiumi. Il dibattito politico sull'acqua è un dibattito importantissimo. Sappiamo che in futuro le guerre si faranno forse per l'acqua. L'acqua è un bene prezioso, non vendiamola perché è un bene di tutti. È un bene di tutti e andare sui fiumi, fare rafting, torno al mio sport, portare tante persone nei fiumi vuol dire far vedere a tante persone un punto di vista diverso. E chi sente che il territorio è bello, gli piace, sente che è un pezzo di se stesso, quella è la persona che difende dal territorio. I ministri, il primo ministro, il sindaco possono fare tanto, ma se i cittadini non fanno, non funziona niente. I cittadini devono essere proprietari del territorio. Abbiamo lavorato a un piccolo progetto, che è quello di un campo di slalom, di rafting, che può essere usato dalle scuole. Abbiamo bisogno di ragazzi che conoscano le lingue straniere, le conoscete? Sì? Se dite sì vuol dire che mi capite. Ma voi non dovrete solo vendere i panini o dire buongiorno ai turisti. Voi dovrete conoscere il vostro territorio, dovete andare a fare rafting. Dalle vostre scuole devono uscire delle guide di rafting che imparano a guidare i gommoni, che sono capaci di spiegare cosa c'è in giro. Non le guide tradizionali, non è questo il futuro. Il primo ministro ha ragione, il primo ministro Rama ha ragione quando dice che il turismo porta soldi dappertutto. Non è una fabbrica che vende le automobili il turismo. I turisti sono curiosi, sono anche pericolosi perché sono come le cavallette, arrivano e mettono il naso dappertutto, però dappertutto lasciano qualche cosa. E se non lasciano qualche cosa c'è qualcuno che produce la marmellata, la cosa. Ho provato tutti i vini, sia Ciobo che Nurellari, sono tutti, non dico quale mi piace di più perché non,
Non posso dirlo, però sono ottimi. A casa mia, quando voglio fare una sorpresa in Italia, apro una bottiglia di vino albanese, perché la gente è sorpresa. E l'effetto sorpresa è quello che piace ai turisti, perché sono sempre alla ricerca di qualcosa di nuovo e la televisione ormai ha fatto vedere tutto il mondo, dall'Amazzonia al Polo Nord. L'Albania un po' di meno. Grazie, fammi vedere. Mirë, unë nuk dëshiroj që t'ju mbajmë më shumë në këtë diell, në këtë ditë bukur, kur keni gjëra shumë më të bukura për të bërë sa të dëgjoni mua. Mua më keni në televizor gjatë gjithë kohës, edhe në frigorifer kur është nevoja. Kështu që ju falenderoj shumë për këtë mundësi dhe ju siguroj që ne do të jemi shumë të vëmendshëm, shumë të përqendruar dhe shumë mbështetës për ta çuar më tutje projektin e rilindjes në Berat, në qytet dhe në fshat. Faleminderit.